Juli, Eliona, hajdeni. Juli, që në ka gjithë, Juli. Që në ka gjithë, mi? Bo, bo, Juli, që në ka gjithë. Në fakt, që ka gjithë ty, se unë mirë jam. Që në gjithë, mi? Daja, Juli. Daja kujtë? Në la daja, daja jotë, Juli. Në la daja im, në la të mirë, do. Juli, të la daja, Juli. Daja burë. Je shumë i dëshpëruar dhe ti Eliona je gruaja e Julit, do të qajmë. Se ke rrit një herë për Dajën, po ja ku na la Daja. Po jo, jo, mos mendo ashtu. Se ke rrit, është ai Daja që ndasëm ton, hodhi ato plot 300 lekë hodhi. Ni shkreti, shkreti, shkreti. Da jo. Ishte aq i vjetër, po ta. Si ishte aq i vjetër? Nuk ishte, jo. Si ishte? Sa ishte? 52 vjeç. Edhe plak të duket aty. Po jo. Po. Ku është Daj? Ku është Dajke? Albano? Nuk se Dajës ku është. Juli është shoku yt dhe ti i shkon për vizitë, por nuk je vetëm. S'po e merr dot vetëm fare, shumë keq. Juli, ti ishe nisur për një koncert, në fakt, por Albano të mori me vete. Po kshu e vjen ti marrin dajes me dy koqe ulliri këtu? E po qaj një maro, e qaj më i bi. O, ansambli, që e të bomë? Po kemi vdekje në këtu, bëj. Jena për vaki. Na falë, bëj. Na falë, bëj. Po që për të ju ishim misur, sa më të nëzirim të keshën pasë një mërë. Jo, si ishim misur. Po pra, po e nëzore brënda, du të kështë nëzirë jashtë. Si ishim misur për të ju? Misardë. Po hajtë. Misardë. Mi se gjetëm. Albano, Juli, Yli Baka, shoku imi ngushtë, Juli Deda, Suni Zefit. Kjo është Eliona, e shoqja, si e Xhan. Mjafton. Mjafton, mjafton. Yli, shoku jon. Si e. Mjafton. Ngushëllime. Faleminderit. Faleminderit. Ngushëllime t'ju ketë lënë uratën. Urdhë. Urdhëro Yli Ulu. Urdhë. Miserdh. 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 Ulu, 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 se shpëllu. Miserdh, miserdh. Miserdh. Po më pa do nga bërsu? Miserdh. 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 Ulu, miserdh. Ulu ti, ulu. Ulu ti se ti... Miserdh. Miserdh. Ik atje ti, ik. Ik, ik nga anë atjetër. Mirë, ik e street here, nusë të dajës, po si e një, a i një mirë. Qa ka ndodhur? Na vdiq daja, e pa pritur ishte. Na fali se ne jemi njësu për qefë. E di, po edhe ne për qefë ishim, po na tha Vjol Gjafa që na vdes daja. Vdiq daja. Edhe vdiq daja. O Jull, nga se vdiq, apo haroj të mërë të frymë? U rëzua, ra. Ra në qytet. Ra në qytet. Ra në qytet. Ti e gruaja e të ndjeri, të dajës së në la. Por ama e fan se të shmëndur e Julli Bakës. I shtu e rëzëmra korbë, i shtu ishtë buri. Ua, përshka ardhur! Ua, Yli Baka! Ua, Yli Baka! Ua, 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 ua! Ua, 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 ua! Ua, ua, ua! Bërë në të, të në oqë të trullë. Na, na, na! Na, vdes për të vdes, vdes! O, se të ka vdekur për të dalë... Vdes për atë, po dalë të tretë e të të një, pritë! Më falë. Atje kjaj. Më falë. Ikë tje, ikë atje lipsu ti. O zonj, na falë, u shqetsove. Jo, jo, jo. Atë u kjo... Tu ke lënë uratën. Po, po, mba... Ikë vazhdo atje ti se në në habitet të njështë. Albanë të të bedo, dhe të na... Kusha? Mi së erdhë. Kusha? Kusha ka vdekur? Ka vdekur buri kësajt. Daj uaj. E vdi, o, nuk se dajës. Daj uaj, daj uaj. O, më që cimo... O, shoku Albanos. Neneve në ka vdekur Daja, ajo është nusja Dajës që në ka vdekur neve. Kjo është Dajkja. Juli, kjo është Dajkja. Dajkja. Unë jam, unë që mos qopësha, unë jam. Unë që mos qopësha, unë jam. Dhe si që thej është i shyrë... E kam copë, e kam zemrën, copë e kam zemrën. Ta shi Daja, në fakt... Si ndodhi, po si ndodhi. Do më thënë, po ikte për Sarandë. Ue? E, po ikte, po ikte për Sarandë, po ikte. Mora në telefon, unë ku je jam Blore, mora pastaj ku je jam Llogara, pastaj ikte, mora prap nuk e hapi telefonin. Do në Llogara na u shkëput. Po, po, di si e kam shpiti. Quni sapë në Sarandë, me makinë të prisura, mrapa kisa njëzet veta, për para një vasëzë, jetë moj makinë shpejt, si s'ke e cur për gjithë një, a moj ta shuri në skrejt, se s'ma ngrejt kërë në... Kërë në... Kërë në... Kërë në... Qa ka më dha? Po turpi zotit kemi të vdekur në dhe mund tjetë, më qa ka më? Po i gosë së dëgjona i të shkemi vdekur, i ka në... Po qa më?
O që ti pojnë të shiu? Tak, nojnë e ka vdek atje. Na falni, na falni, vlasen, na kapni. Jo, po ju më shëruat zemrën, se unë e kisha zemrën sot. Zemrën ty të në lirate, se nuk të ndodhën në vakit është. Ishe mërtena, po naj, bëni cika stile, se unë nisë për Saran, së brise logaran, fiksi të ka kënge jullit. Ta shi ne na del nga zemrën, vla. Del nga zemrën, po jemi për bakim o Albano, të shumë një keshë. Sa nuk di që të të them. Kalova dy oqeane, për ëndrana Amerikane, i ka në një tjetër bot, i ka dhe nuk të ndo. Eja, ka mund si, në ajtë në Disney nga i cigare, unë s'kam si ke cigare me vete, mërë sotë. Jo, e kam lëni, kam e të grekut. S'kemi cigare me vete. Jo, e disi shpuna të ashi, ne ishim ministrë për një koncert, Gjan. E kupton? Po pra, po i general ka bim këtu. Dhe erdhëm këtu. Pa të shi vjen keqë. Po të shi, bët më mirë. Dhe na vjen keqë i kënduam, po me nduam se të bënim të mirë. Do ti të këndojmë, as do ti të këndojmë. Po si ore s'duam të këndoni, pa të unë. Jo, more, po unë kam dhe ditë lindjen sot. Si për këtë ditë jetë, ditë lindjen sot, po. Po të ndjojë, vlaj, nuk shkuar në këto vakirat të këndojmë. Se lam nam. Lam nam, Ta një qyzeve. Ta një qyzeve, bim këmë ati tine, qokë në një këngë, po, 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 qokë më këndoni një këngë. E, po, letë, mos të qoj taja. E, dhe gjo, dhe këndojmë letë. Po, këshu, do majmë. Po, po, sa të doni. Dhe gjo, tjep me klerinë, se gruaj vesht ashi. Po, s'pa ti lekë, mire. Hajde bim një këngë, se gjyna ti, ti, ti. Letë, se na të gjon taja. Letë, moret, letë, ti gjitë të cëmra. Hajde. Po që nga bërëm? Unë isha plagore, isha keqë. Plagë, ta qepi plagën kë. Unë u qetsova tani. Do të jetë një valer nure, me gofi nga prej lëpure. Fusta me la palë, palë, si ata burra dhe rallë. E valë në rëmbë, rëmbë, dri dhe toka në këmbë. Musta ke holi si gjëmbë, me kodure të e gjëmbë. Ja fistit dhe në babatem, shkuara nga në dhe dhe. Do e fale, do të në dhe, po po do të në rajtem. Ja fistit dhe në babatem, shkuara nga në dhe dhe. Po që të kisi ju më? Po që është më këtu? Festivalit të pelenës të shë? Ma e men këte! Visjan! Ta ka tisu ty! Hajde Visjan! Zire qiftelin urgent! Zire qiftelin! Ylli, nuk jo t'jarë, lale! Lik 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 na rika bërtur pa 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 rite plunja për bigur tik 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 na rika bërtur na rika bërtur a të rite plunja plunja për bigur he e qaj se na për këngë e ju i gjashme e ja sa të gojnë ka të shikoni juve tani. O moj vlora me furor, të muroj një qëtë vjetor. Të pudetin, të pudmalin, të takoj smajin që malin. O moj vlora me furor, të muroj një qëtë vjetor. Të pudetin, të pudmalin, të takoj smajin që malin. Dhe zotrin, kjo ishte puntata e tretë për këtë sezon e apartamentit të 2XL. Ju falenderojmë të gjithëve. Ju falenderojmë dy të ftuarit, Anjeza Maja dhe Ylli Baka, për atmosferën që na krijuan dhe bashkëpunimin në këtë pjesë të humorit.